Arsye të mos arsyes, pra shpesh herë bëhen provokime, shpesh herë nuk thuhen të vërtetat nëpër media, shpesh herë jepen sinjale për të krijuar reagime të njërit lloj për llojin tjetër. Unë mendoj që kjo lloj dalje është kjo e fundit, është kjo kategoria e fundit. Pra, sigurisht që shteti rus nuk ka në dorë të bëj diçka për të penguar hyrjen e Shteteve Bashkuara të Amerikës në Groenland dhe atëherë merr pozicionin publik si mbështetës për të krijuar zallamahi, gjuruldi dhe huti tek kundërshtarët e vet. Kjo është mëse e zakonshme për sa i përket shtetit rus. Se i rrezikshëm është diskursi për unitetin transatlantik edhe të NATO, zoti Roy, ku Europa përshkruhet si pengesë për përparimin historik të Amerikës, sipas vizionit të Donald Trump? Evropa duhet të ndjek vizionin amerikan, sepse Evropa nuk i ka fuqinë ushtarake që të kundërveproj kundër askujt. Po të ishte për Evropën, ushtria ruse do të ishte diku afër Berlinit sot, sepse sot e kësaj dite Rusia prodhon më shumë municione se sa gjithë Evropa marrë bashkë. Pavarësisht përparimeve që ka bërë Evropa, pavarësisht investimeve të mëdha gjatë këtyre 3-4 viteve të fundit të shteteve evropiane, veçanërisht të Gjermanisë, për të krijuar fuqi ushtarake, ende nuk është në nivelin e duhur. Pra, Evropa gjatë këtyre 50 viteve të kaluara jetoi me vegimin se sigurinë do të mbulonte shteti amerikan, sigurinë e të gjithë aleatëve dhe Evropa do të merrte pjesë në dasmën ekonomike, nëse mund ta quajmë kështu, të zhvillimit kapitalist. Mendoj se kjo në llogari nuk do t'ju dalë më dhe tani, me vendimet që janë marrë nga administrata amerikane, Evropës do t'i duhet që të gjejë gjuhën e përbashkët me administratën dhe në fund fundit unë besoj do ta gjejnë. Shumë shtete evropiane e kanë gjetur, përfshi këtu Italinë tonë fqinje, dhe besoj se edhe Mbretëria e Bashkuar e ka gjetur gjuhën, pra gjithë daljet publike, mendoj unë, janë thjesht për konsum publik. E qartë. Ndërkaq, zoti Roy, vendosja e datës 4 korrik si një moment historik për aneksimin e Groenlandës ka sigurisht edhe ngarkesë të fortë historike. Sa realiste e shihni këtë skemë? Po, shikoni, në këto çështje sigurisht që simbolika ka vendin e vet. 4 korriku sigurisht ka një simbolik shumë të madhe, përveç të tjerave ka një simbolik se është 250 vjetori i krijimit të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Pra, është një simbol edhe më i madh. Por në marrëdhëniet midis shteteve simbolika luan një rol deri diku dytësor, pra edhe në këtë pikë simbolika luan rol të një kundërpeshe. Vendoset si datë kufi për shkak se administrata amerikane kërkon që të jap një zgjidhje përfundimtare kësaj pune deri në atë datë. Ndaj dhe mendoj që 4 korriku është një simbolik, është më shumë për njerëzit, për atë që ju jepet njerëzve, është pjesa teatrore e politikës, por në marrëdhëniet reale midis politikanëve kjo na tregon se 4 korriku është një datë që nuk mund të lëviz, sepse është një datë ku do të festohet 250 vjetori. Dhe siç ju thash, unë mendoj që nuk ka zgjidhje tjetër përpos zgjidhjes së vullnetit të më të fortit, dhe në këtë rast më i forti dhe më i përgatituri në këtë luftë në të cilën ndodhemi janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E qartë. Ndërkaq, zoti Roy, të kalojmë tek një tjetër çështje, ku është Irani, e cila është tronditur nga valet e protestave që nga muaji i kaluar, të cilat filluan pra më datën 28 dhjetor në pazarin e madh të Iranit për shkak të zhvlerësimit të ndjeshëm të rialit iranian dhe përkeqësimit të kushteve ekonomike, dhe ndërkaq demonstratat më vonë u përhapën edhe në disa qytete të tjera. Zyrtarët iranian ndërkaq akuzojnë SHBA dhe Izraelin për mbështetje të gjitha këtyre trazirave që po ndodhin. Sa reale janë këto akuza, zoti Roy, si i shihni dhe apo përdoren tashmë edhe për një justifikim ndoshta? Shikoni, unë do të isha pak më i kujdesshëm tek cilësimi që pse ndodhen protestat, ka shumë variante të ndryshme se kush nxiti protesta, pse u nxitën, si lindën, në mos gjë tjetër nga pikpamja mediatike kemi pasardhësin e shahut të Iranit, Reza Pahlavi, i cili ka pasur një ndikim në këto protesta. Me daljet e tij publike nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ai jeton. Pra, do ishte thjeshtëzuese në qoftë se ne do ta shihnim thjesht si protesta gjenuine që dalin nga situata ekonomike. Por për t'ju përgjigjur pyetjes tuaj, unë mendoj që situata në Iran është sigurisht pjesë e të gjithë lojës ndërkombëtare që po ndodh përreth nesh. Irani është një pjesë kyçe e përballjes midis shteteve të ndryshme. Sigurisht që ka një aks shumë të fortë bashkëpunimi midis Iranit, Rusisë dhe Kinës, dhe Kina është një nga aktorët që në heshtje jep ndikim, do më thënë ka ndikim në Lindjen e Mesme dhe po rrit ndikimin në Lindjen e Mesme, por dhe Irani është një shtet i madh, është një shtet në situatë gjeografike të favorshme për mbrojtje dhe është një nga shtetet që ka pasur vazhdimësi qeverisje prej shumë vitesh, kështu që është vështirë që të parashikohet një rënie e shtetit iranian. Nga ana tjetër, nga sa diskutohet në për ambiente të ndryshme, ajo që kërkohet është një marrëveshje me krahun e atyre që janë më të rinj në politikën iraniane për largimin e dorës së vjetër dhe ardhjen e një grupi të ri të të njëjtës forcë politike, e cila të ketë marrëdhënie më të hapura ekonomike. Sigurisht që për sa i përket Iranit, aty për sa i përmblidhet e gjithë Lindja e Mesme, sepse kemi interesa të gjithë lojtarëve të Lindjes Mesme, përfshi këtu Arabinë Saudite, përfshi këtu të gjithë mbretëritë e Gjirit Persik, dhe loja bëhet shumë e koklavitur për sa i përket Iranit. Pra, përveç Kinës dhe Rusisë, kemi të bëjmë edhe me interesa të mbretërive të Gjirit Persik, të cilat pavarësisht se nuk duan ta shohin Iranin në sy, kanë interesa që mos vendoset një shembull që një grupim që sundon të hiqet me protesta popullore, sepse pastaj rrezikohet shumë kush në Lindjen e Mesme. E qartë, ndërkaq zotëroi Trump kërcënoi me goditje në rast të vrasjesh dhe pyetja lind se a ka tashmë SHBA një ndikim efektiv mbi të gjitha vendimet e Teheranit? Sigurisht që ajo që ka bëjnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndikon në tek vendimet e gjithkujt, edhe të një vendi si Irani, që është vend i madh. Unë nuk e di nëse ndikimi është i drejt për drejt, ose nëse mund ta marrim të thjeshtëzuar që po foli njëra palë, tjetra palë do të reagoj, po që sigurisht që ka ndikim, sepse siç e tregoi në bombardimet e luftës së kaluar Iran-Izrael, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë një nga mbështetësit më të fortë të agjendës të Izraelit në.